Ndihmoj is another important Albanian verb that you need to know. Today we're going to focus on it by conjugating it in the present and future tense and give some examples. Në kohën e tashme, in the present tense, I help. Unë ndihmoj, I help. Ti ndihmon, you help. Ai or ajo ndihmon, he or she helps. Ne ndihmojmë, we help. Ju ndihmoni, you help. Ata or ato ndihmojnë, they help. Për shembull, ata ndihmojnë njerëzit në nevojë çdo ditë. They help people in need every day. Ata ndihmojnë njerëzit në nevojë çdo ditë. Ai ndihmon shokun e tij me detyrat. He helps his friend with homework. Ai ndihmon shokun e tij me detyrat. Ju ndihmoni njëri tjetrin në punë. You help each other at work. Ju ndihmoni njëri tjetrin në punë. In the future tense, në kohën e ardhme, I will help. Unë do të ndihmoj, I will help. Ti do të ndihmosh, you will help. Ai or ajo do të ndihmoj, he or she will help. Ne do të ndihmojmë, we will help. Ju do të ndihmoni, you will help. Ata or ato do të ndihmojnë, they will help. Për shembull, ne do të ndihmojmë familjen këtë fundjavë. We will help the family this weekend. Ne do të ndihmojmë familjen këtë fundjavë. Ajo do të ndihmojë një mik të vjetër. She will help an old friend. Ajo do të ndihmojë një mik të vjetër. Ti do të ndihmosh në organizimin e eventit. You will help with organizing the event. Ti do të ndihmosh në organizimin e eventit. A practice paragraph. Ata ndihmojnë njerëzit në nevojë dhe gjithmonë përpiqen të bëjnë diçka të mirë për të tjerët. They help people in need and always try to do something good for others. Ai ndihmon shokun e tij me detyrat, ndërsa ju ndihmoni njëri tjetrin në punë. He helps his friend with homework while you help each other at work. Nesër, ne do të ndihmojmë familjen në një projekt të rëndësishëm, ndërsa ajo do të ndihmojë një mik të vjetër. Tomorrow we will help the family with an important project, while she will help an old friend. Ti do të ndihmosh në organizimin e eventit dhe së bashku do të ndihmojmë që gjithçka të shkojë mirë. You will help with organizing the event, and together we will help everything go well. Some new words from the examples. Ndihmoj, I help, ndihmoj. Nevoj, need as a noun, nevoj. I need would be kam nevoj, I have need. Detyrat, the tasks literally, or it's also used for homework, detyrat. Mik, friend, mik. Dhe event, event. And that's it for the verb ndihmoj. Shpresoj që t'ju ketë ndihmuar. I hope it has helped you. Make sure to like and subscribe if you still haven't. Make sure to send me an email if you have any questions about Albanian, if there's an area that you would like to focus more, or if you're interested in one-on-one tutoring with me. You can find the email in the description below. It's shqipify@gmail.com. Otherwise, I'll see you all in our next video.